Nëse nuk jeni rehat me ngjyrën e lëkurës tuaj, ndiqni historinë e njerëzve në vijim për të ndryshuar sadopak konceptin që keni. Do të shikoni versionin me ngjyrë të Barbit, po ashtu dhe vajzën më të bukur në botë. Hidhini një sy njerëzve që kanë lindur me një ngjyrë lëkure të pazakontë. Ndiqeni videon deri në fund për të parë numrin 1 të kësaj liste, historinë e një gruaje që do t'ju frymëzojë për të pranuar çdo defekt që mund të keni. Kukulla Barbie me ngjyrë që shihni në këtë video e ka emrin Lola. Si që shihni, Lola dallohet për një bukuri unike dhe shumë të veçantë, gjë që e ka ndihmuar të fillojë një karrierë prej modeleje që prej një moshe të re. Lola ka mbi 60.000 ndjekës në llogarinë e saj të Instagramit, ku dhe e kanë cilësuar si Hannah Montana me ngjyrë. Ndryshe nga shumë vajza që e kanë ndërtuar të ardhmen bazuar në bukurinë e tyre, Lola ka vendosur të vazhdojë studimet. Momentalisht ajo ndjek kolegjin e Los Angeles. Ajo dallon për talentin dhe dhuntin që ka në përvetësimin e gjuhëve të huaja. Ajo flet rrjedhshëm 8 gjuhë të huaja. Bashir Aziz ka lindur në Londër. Veçoria këtij djali është patologjia e rrallë vitiligos. Për ata që nuk e njohin këtë çrregullim, ka të bëjë me humbjen e ngjyrës së lëkurës në formë jollash, pasi qelizat që e prodhojnë pigmentin vdesin apo ndalojnë së funksionuari. Ky çrregullim mund të përhapet në trup ose në fytyrë. Fatkeqësisht nuk ka akoma një kurë për këtë patologji. Në fakt, Bashir është përmirësuar shumë me kalimin e kohës. Disa vite më parë, rreth 80% e trupit të tij ishte me njolla, kurse tani është reduktuar në 40 deri në 50%. "24-vjeçari Ralph Sufron është i njohur për sasinë marramëndëse të çukave që ka në të gjithë trupin. Me këtë veçori të pazakontë, ai ka hyrë edhe në botën e modës. Së fundmi, Ralph reklamon veshje për firma të ndryshme si Adidas, Yeezy, Diesel dhe kompani veshjesh sportive, deri tek më e famshmia krijuar nga vet Beyoncé. Sekreti i Ralph është puna e palodhur dhe padyshim pamja e tij e pazakontë. Nuk bëhet fjalë vetëm për çukat, por edhe për flokët e tij të kuqerrëmt. Këto janë dy karakteristika jo shumë të zakonshme për afroamerikanët, prandaj Ralph konsiderohet unik. Që në moshën 9-vjeçare, familja e tij u shpërngul në Brooklyn në New York. Kjo i dha mundësinë Ralphit të merrej me sporte të ndryshme dhe të shëndronte trupin e tij në një vepër arti. Vajza që shihni në ekran quhet Nastya Shitkova. Kjo vajzë 23-vjeçare që vjen nga Rusia është më e zbeta dhe në fakt vajza më e bukur albine në botë. Nastya është gjithashtu shumë e talentuar. Ajo mund të këndoj shumë bukur dhe sigurohet t'ia tregoj të gjithë botës këtë anë të saj. Në kanalin e saj në YouTube, Nastya shpërndan videot e saj muzikore të cilat pëlqejnë shumë. Nastya ka një pasion të veçantë edhe për modën dhe ka marrë pjesë në disa spektakle të ndryshme të kësaj fushe. Të gjithë thonë se Nastya ja ka arritur të ndryshojë përgjithmonë imazhin e modelingut në Rusi. "23-vjeçari Akudia Diop, e njohur edhe si mbretëresha e melaninës, maniti të gjithë përdoruesit e rrjeteve sociale me lëkurën e saj të errët. Që në fëmijëri, Kadia në tallnin pafund duke i ngjitur në ofka si vajza e natës ose vajza e zezë. Tashmë ajo e ka pranuar dhe i pëlqen shumë gjyra e saj lëkurës. Ajo filloi modelingun në moshën 17-vjeçare dhe vetëm në 2 vjet ajo rrëmbeu zemrat e të gjithë shikuesve. Kudia e quan vetën mbretëresha melaninës dhe punon fort në mënyrë që t'i kthej vetbesimin njerëzve të bullizuar për ngjyrën e lëkurës. Për këtë, Kudia shfrytëzon numrin e madh të ndjekësve, të cilët arrin në 531.000. Tashmë ajo është frymëzim dhe mbështetje për të gjithë njerëzit me ngjyrë kudo në botë. Edhe pse çukat janë karakteristike njerëzve me lëkurë përgjithsisht të bardhë, ato mund të shfaqen tek kushdo. Modeli amerikane Nikia Phoenix është shembulli perfekt për të demonstruar këtë.
Nikia dalon me njëherë për qukat që ka në lëkurë dhe flokët e saj të kuqerremt. Pamja e saj ka patur edhe disa avantazhin e vet pasi për vite me radhë Nikia është bullizuar shumë ka bashkëmoshatarët e vet, të cilët e trajtonin si të ishte jashtëtoksore. Me kalimin e viteve ajo mësoi si të pranonte pamjen dhe ta përdorte atë në avantazhin e vet. Një kompani pijesh alkolike e Picassi dhe e bëri imazh të vetin. Edhe sot Nikia vazhdon karrierën në fushën e modës duke u bërë imazh edhe i shumë kompanive të tjera. Kur Winnie ishte vetëm 4 vjeç, vuri e re një njollë të qelët në bark. Ajo nuk e dinte se çfarë ishte, kështu shkoi tek mjeku i cili i tha se kishte vitiligo. Nuk kaloi shumë kohë dhe njollat e qelta u përhapën në të gjithë fytyrën, krahët dhe këmbët e saj. Në shkollë gjithnjë tallnin duke i thënë lop ose zebra, pa patur konsideratën më të vogël se si ndihej Winnie. Kur u rrit, ajo mori pjesë në disa programe modelingu dhe arriti të tërheqë vëmendjen e shumë personave. Më pas ajo uftua në sezonin e 5 të spektaklit të famshëm Modelja më e mirë e Amerikës. Pjesëmarrja e saj në këtë spektakël i dha shtys për të bërë një orë në të gjithë botën. Sot ajo është bërë imazhi disa prej markave më të njohura botërore bashkë me modelen braziliane Adriana Lima. Pasi Polit ju shfaq një sëmundje e njohur si dermatiti, ai vendosi që të kurohej vetë. Poli zbuloi vetit kuruese të argjendit koloidal. Ai lexoi se uji ionizuar i argjendit përdorej si antibiotik, antibakterial dhe kishte shumë veti kuruese. Kështu ai vendosi të blej makinerinë me të cilën do të bënte vetë argjendin koloidal. Pikërisht këtu ai bëri një gabim fatal. Në përgjithësi argjendi koloidal përgatitet me përqendrim shumë të ulët në mënyrë që të mos ndodhin incidente të këtij lloji. Poli në fakt nuk e dinte mirë se çfarë po bënte eksaktësisht dhe përdori sasi shumë të mëdha të kripës në ujin e ionizuar duke bërë që radikalet e argjendit të ishin shumë të mëdha. Ai pinte çdo ditë nga lëngu që përgatiti, madje luante edhe lëkurën për ta ndihmuar me dermatitin. Si rezultat, Poli pas pak kohësh vuri re se lëkura po i bëi blu. Shumë televizione kanë qenë të interesuara për t'i marrë një intervistë, por ai vendosi të ishte sa më larg televizioneve duke qenë se ndjej në siklet për ngjyrën e lëkurës. Shumë njerëz madje talleshin dhe i ngjisnin nofka të ndryshme. Fatkeqësisht Poli u nda nga jeta në vitin 2013 nga një atak në zemër. Pas 15 vjeçaria Kimberly nga Derby, Angli, lindi me tipin 1 të albinizmit okular. Kjo është një sëmundje që prek lëkurën, flokët dhe madje edhe sytë. Për këtë arsye Kimberly duhet të përdorë në çdo moment krem dielli dhe të jetë pothuajse mbuluar. Së fundmi Kimberly është diagnostifikuar edhe me një sindrom të rrallë që shkakton lëvizje të përsëritshme dhe të pakontrolluar të syve. Nëse Kimberly është e shqetësuar, e lodhur, e stresuar apo shumë e mërzitur, sytë e saj fillojnë të bëjnë lëvizje të pakontrolluara. Asaj gjithashtu i mungon perceptimi i largësisë dhe thellësisë në shikim. Për këtë arsye ajo duhet të përdorë një bastun kur ecën në vende të panjohura. Siç edhe mund ta imagjinoni, Kimberly ka qenë prej e bullizmit në shkollë. Edhe pse më përpara kjo gjë ndikonte negativisht në gjendjen e saj emocionale, tani ajo thot se nuk i kushton më rëndësi. Ajo arriti gjithashtu të bëjë modele në disa emisione televizive. Connie Yu nga Hong Kong është bërë njohur kryesisht për albinizmin e saj. Connie ka dalluar gjithmonë nga turma për shkak të zbetësisë së lëkurës dhe ngjyrës së flokëve. Edhe pse më e vogla nga 4 fëmijë, ishte e vetmja që lindi me albinizëm. Kur ishte e vogël, Connie dhe familja e saj u zhvendosën në Suedi. Ajo vazhdoi studimet për gazetari dhe arte. Kur ishte 24 vjeç, ajo u bë modele e parë në botë albine. Kulmi i karrierës së saj ishte në kohën e bashkëpunimit me dizenjuesin e famshëm Jean-Paul Gaultier. Edhe pse 50 vjeç, Connie mbetet po e njëjta vajzë e këndshme që vazhdon të praktikojë muzikën dhe modelingun. Cili nga këto njerëz ju frymëzoi më tepër, na tregoni në komente.